Banorët e lagjes Skënderbej në Elbasan janë ankuar për mungesën e kanalizimeve për ujërat e zeza. Një përfaqësi banorësh të kësaj lagje treguan se si prej vitesh nuk kanë kanalizime, ndërsa ujërat e zeza janë detyruar të derdhin në gropa septike. Kanalizime këtu s'ka pas. Asë ndryqim rrugice. Këtu kje kemi artë, kje kemi bosh kjo në 92-shin, kjo bo lagja, edhe deri sot, ja, që shifni, uj. Ashtu, bire, se është lagje as zero me ato stradën. Për na jemi shumë pak naqër me këto gjera, sidomos me këto që drejtojnë sot. Na premtoj, as gjithë është bërë. Ja ku është dy vjetobin sot. Në qoftë se ne jemi në lagja me madhe, me urbanistik, me vidë verdhë. Kryetari i Partisë Demokratike në Elbasan, Blendi Himçi, doli në mbështetje të komunitetit duke denoncuar braktisjen që bashkia Elbasan nuk ka bërë banorve. Një situatë prej 50 vitesh, ku të gjitha këto shtëpi jetojnë me gropat septike dhe nuk ka kanalizime për ujrat e zeza. Ndërkohë që bashkia prej vitesh e vitesh tëra, i merr taksat. Për banorët, problem tjetër është edhe mungesa e infrastrukturës rrugore, ndriçimit publik apo edhe koshave për pastrimin e mbetjeve.